رب يرجعون عزب ثاه بشكا لعلي أعمل صالحا تبايف بونت ميرا تفاكم تتسلاف نوكي كم بوما هيري تيبوين شاهي غاري فالله إلى السور تريغون سسين يارز ومومنت إن شيو فيين فديكيا تفار ذبروين أتا فت الله حتى إذا جاء أحدهم الموت أتا واجدوين تيان نلوي نمشترم në hajgare, në përqeshje, në nënqmim, i marim për hajgare fejnë Allahut, besimtarët, deri kur i marim hajgare, deri në momentin kër t'ju vjen, vdekja. E qka kanë me thanë, o Zat, në këthe edhe njerë këtë botë. O birgji unë, o Zat, në këthe, për qka? La alli amelu salihan, që t'baj pun t'mira. Qfa pun, të cilat nuk i këmbo ma herët e i bojnë shahajgare, e nuk u mërësha me to, edhe bile ndoshta i përqeshë njerëzit edhe bënësha me ndjenë vaj, kur dikush më këshillante. Po po, ka dhe të atilë që kur falë është tja të thojnë për i thënë gujtë. Ka dhe të atilë që ti kur shkën haqë, thotë për i haqën parët për i haqën arabëve. Ka dhe të atilë që vajze kur e qëtë mbulesin, thotë, opshtilë është bo si Dardales, si Gjamal. Ka të atilë. Ka të atilë që ti kur donë me kry një farz ose një sunet, bën hajgare me ty. Edhe me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam bënin hajgare të tilla. Kur njëri e kishë marrë një asht. Edhe tha o Muhammed, mas i të bëmi qështu, ka me në nxalë zote, tha po, do t'ju nxalë, tha, edhe do të dënoj në gjëhnem. Ju zverë ftyra ti që e tha këtë hajgare. Nga se dinte që Muhammedi alaihi salatu wasallam, kur thot diqka, nuk bën hajgare, nuk rënë edhe ma fjallën. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ja kanë ditë kufit.